Сте слушнале досега за улога на демонстрант Тони во спасувањето на зиеден села? Синтериш ун нукен кам да дјуарат, нато ун кам тен важдимиш контакт, кам тен рет кувендите Македонис, парламентите Македонис, по нуке кам да дју катемрин, хера не парен да дјој. Ун кам тен контакт директ ме Фета Алими, например, телефонит та зиеденит, дхе директ, например, мјеку ти цили јепте ндимен е пар зиеденит, по еди се колесован спитали, ун е кам прит на спитали. Në spitalin në qendrën urgjente. Gjykatësia thotë se e kanë operu, nuk e kanë operu, asgjë nuk u operu, po thjesht u vendos në njësin intenzive. Aty nuk mu paratit asë një njeri, mu nuk më kujtohet se është paratit, po si mbas asaj që mban mend, kryetari partijës, Zotri Sela, është se fetari ka qenë mbi kokën e ati. Po edhe gjykatësia nuk e mohon atë se bashk me një njeri tjetër, e kanë tërhek, do më thënë edhe Fetali mi praktikisht së bashku me Tonin, në qofë së është ashtu, unë zdu ta mohoj mundë se edhe është ashtu, e ka të rek, në ato momente, Zotri Sela nuk ka qenë në vedie. Nga një periud prej afer një ore, 10 minuta, e aspak s'ka qenë në vedie me hematomin që e ka pas në tru. Kështu që unë zdu të mohoj se edhe një njeri ka ndimu, mundë se edhe shumë njerës që e kam vendos në vetur, që e kam ndimu logistikisht për ta largu kryetarin e partisë prej parlamentit dhe jemi falimderues të gjithë atyre njerëzve, se çdo kund ka njerëz të mirë dhe të këqij, nuk dua t'i ndaj. Po feta ova zboruva za drugu uloga na Toni, praktično za ključnu ulogu, deka to je prvi od što go izvleklo do klubot na pratenici vo sobranjeto. Ne, nuk kemi një qizim për atë, mund se është edhe ashtu edhe në qofse e ka bëj i falimderojmë, ka bëj një akt njerëzor. Po edhe fetaj bashk me Toni, apo të edukacija se së bashku me Toni edhe fetaj e kanë të rek edhe e kanë ndimu deputetin apo kryetarin e partisë tonë për ta shpëtuar. Shivni, asgjë nuk është, unë nuk them se drejtësi duhet të ekziston, absolutisht, nuk duhet të jetë selektive. Ne të gjithë e pam me kamera, Zotri Mukovskin të e Abderë, edhe disa deputet tjerë. E pam i ledzum realitet, ato që doli në populatë, të gjitha porosijat Veljanovski që i shkruan të njerëzve për të organizu. Apo edhe ajo është në liri. Kishin minister të punëve të mbrendshme, i cili është zëvendës ministër. Apo duhet këtë edhe ajë fundit një farë përgjegjësie si ministër i asaj nate që ka ndodhë. Ne mund të temi se s'ka pas mundësi, se kanë dëgju, po ma merë mendja liderisht e egzistojnë mundësi për dorë mekanizmat që për të parandaluat.